Po qa me bo, që nuk u merr gjumi, më të rrume. Nuk u merr gjumi! Edhe hina ashtu tash ti shashtu i si në TikTok. Oh. Nuk u merr gjumi, kjo është e vërteta, edhe s'po di qa me bo, thash hajt fut në TikTok shtu. TikTok, Facebook të nëndë. Jo, se Kosovë më thujtë. Jam në shtëpinë time, në shtëpinë time, mirë e keq që shto që më ka çu Allah. Po s'po merr gjumi, s'po di qa me bo, s'po di ka me dhonë. Me flejt s'muj, ko e në kiamet, po i kanë qështu. Edhe hina pak në TikTok, edhe në Facebook, në dyont. Në dyont. Ju kisha lutë të tonë like a share, kush ka mundësi krejt bashkë like share. Nuk u merr gjumi mja kojt në unë. Rosh, u çova apet. Hina ato, hinë këtë. Halo, Jasmin, I love you. O, zot, që një. Nuk u merr gjumi pa shok bobën. Kiamet, me gjumi kom punë të shumë, shumë, shumë keq. Besani që mi thëmë. S'po muj me flajt. A keni mundësi të tonë vetëm like me bo, Jasmin ku je poshtë sytë e bolët. A keni mundësi të tonë vetëm like, like, share, like, share, like, share, like, share të tonë. I për të unë. S'po merr gjumi, pasha Allahun, s'po merr gjumi. Rashu qova apet. Mirë, me zërë për shtypë që më thonë se. Do të bëhet mirë me më të lajtë. S'kemi që me bo, s'ki... S'ki tjetër... S'ka tjetër rrugë. Respekt, pra, respekt për ty, respekt për të tonë. S'kemi që me bo, kjo është jeta shqiptarëve shkret. Shqiptarët janë njerëzit ma të vujtit në botë. Ose provoftë Zoti kërkon. Kjo është e vërteta. Kënaqnu sot muni, pa një ditë kena me lonë tonë, këtë atje kena me shku, mos e bëni marak. Dikush ma herët, dikush ma vonë, veç ku ku për neve që s'po menojna. S'po menojna qa, qa po na gjonë, qa ku me na gjetë. Po do se, dikush është ma herët, dikush ma vonë, edhe që kjo është e vërteta. Kjo jetë është rrenë. Qa po menon një? Na po harrojna që kena me dek. Me budallakina tona se po mashtrohem, po mashtrohem që mas pasunije, mas sene të flishta, mas sene të poshta, po mashtrohem, po mashtrohem mas pare, pare, letër. Po harrojna që kena me dek një ditë. Kjo është shumë keq që po na ndodh. Wie geht es dir? Danke, mir geht es gut. Ich lebe noch, bin Kosovo. Und das ist das die Problem. Edhe! Kjo është që shumë e sene për harrojna. Për harrojna, sa po jena fort, ose sa po jena mirë, s'po menojna qëto ditë. E vjen dita që shtu, që hup njeri, hup kontrolën, mo, të që dikur është vonë. Po harrojna që kena me dek një ditë. Se jena mashtru mas pare, mas senet flishta, mas alkoholi, mas droge, mas senet poshtra. Edhe... Qa me thonë tjetër? Qa më të me thonë tjetër? Po harrojna që për i kena me dek një ditë edhe... Kena me thonë lamtumirë kësaj jete, kena me shku në tjetër jetë. Jo, hala një herë, ko për mos gjuj, nuk du. Vërrimi nuk u, jo, presëm që kjo më në orë gjenozit. Edhe herë ku më thonë që dy, dy të herë po hije po kallzoj. Mos gjuj ko për poshtë zotë nuk gjuj mo, s'më du për mos më gjuj. Mos harxhit, nuk du kush më harxhit. Se s'po hi për gifta vallon, veç e rosh. Më shumë, apet e disa vend, dola pina cigare, të nata më shkot qështu më dej sabah. Me emër Zotit, inshallah po bën Allahu mirë. Edhe këtë javë do të na vinë kufomat. Edhe do t'ju bëj publikit të tome, edhe do t'ju tregoj. Po të kallzoj se the keni babë jam i po është Pjetra me të këma një ditë, i gjallë këmi marrë lakmi dektit. Edhe në pi marrë lakmi që ajo shkuar, pasha Allahi pa. Pasha Allahi, në Allah për ju me me ka më në shkru se në bërë shtetet, në Gjermani, sham, ose në Zvicër, ose dikon tjetër, kisha në shkrue, me gjithë qef me shku vetë, ato me lo me jetu, po që me bo Allahi zvet, Anita, po ma qenë lajfin. Hajde. Das ist nicht schlimm. Das ist wirklich nicht schlimm. Mëra se, E, Anita, mirë mroma, si je? A je mirë? Mirë, si je ti? A je mirë, si pe kalon? A je tu kajt? Jo, nuk kaj. Unë jam musliman, nuk kaj. Jem shumë mirë. Respekt. Edhe për ty është si, si je ti, a je mirë? Mirë, ti shka je tu bo? Qa ki, pse je qështu? Veslus? Më ka dek djali vllaut. Naj. Po, ka bon ndeshje në Itali, djali, djali vllaut edhe plus një... Inshallah në xhenet. Plus një djal i çikës të mixhës babës, dytë kanë dek. Njoni 21 vjet, njoni 26 vjet, jam në Kosovë, gati që tri javë, dy javë, diçka për bëj, I presim xhenazet prej Italie me na ardh këtë javë. Pak i lodhëm po, pak i mërzitëm po, po ça me bo jeta është asoj. Hala xhenazet s'na kanë ardhë. Inshallah po don Allahi, kush i fal, edhe në këtë javë na vinë. E, s'po muj oh, rosh. Kushlime, inshallah në xhenet. Me rosh, s'mujta me flet ashtu hajt çuna ti ishte pak TikTok. Veç me hup kohën. Me dalë, s'po muj me dalë po shok. Po, të rejat. Kjo është jeta me Anita. Gjëna. Kjo është jeta se që kjo. Kur janë të rejat njerëz, po, të ndëjmet shumë. Djali vllaut i ka 21 vjet, ai tjetri ka 26. Kush ka pos Sa, 21 edhe tjetra? 26. 26. Po, shumë të reja. Shumë të reja. Gjëna. Kam bo dy kamion. Kushlime, pasim, zoti. Kushlime, valla. E, qysh, qysh u ndodh kjo ndeshje? Për shkak ata e shku, kam pas me shku me marrë vllaun tem, vllau jem punon atje. Kroaci që aty ku pe di ku punon. Edhe djali vetë është shku, ka desht me shku me ja marrë, i bëra shok me marrë babën e vet edhe me ardhë për Ramazan te shpia. Ato kanë ndodhë një ndeshje përpara, dy kamiona, një kamion me një tjetër rrugë. Edhe këta do me thonë janë shku përmas kamionit edhe një ketë në kamion gjysa kerret e ketë, edhe do me thonë dy të dekën janë. Të janë dek vend, të dytë. Ka pas me shku me marrë atë vllaun tem, për shkak se vllau punon atje. Edhe shku i shkreti, ka thonë të e bëj babës tem i bëra shumë, të marrë babën tem, me pru në Kosovë. E ka thirrë nënën e vet, ja ka çu adresën edhe s'i ka kallzu veç, ka thonë shkoj të marrë dhe të shkoj shpejt, ja ta bëdhen të gëzoj familjen. Ata ka punu me pllaka, me shteja me kerre, me diçka të shkretit, për i ka fshot bukë. Edhe janë lodhë zerë, janë lodhë, kanë vozit të natën, ata në ditën se s'avdën, s'po dujmë, po s'po mund me ditë hala qa, qysh so kanë vozit. Edhe ato kanë bo një kamion, me një kamion tjetër kanë bo ndeshje, edhe kanë ndrru jetë të dytë. Vllau jem ka punu atje, vllau jem ka punu atje. Edhe e ka thirrë nonën e vet, ka thonë, i bëra shok, dhe me thonë ka desht me shku me marrë vllaun tem, me dhe me u nisë menjëherë për Kosovë. Pa që, Allahe, dhe që ato e kam pasur, ka thonë numër edhe kam bon ndeshje e ndek të dytë. Pash për kushlime e valla inshallah në xhenet. Po dhimet shumë. Ich hab Gänsehaut am ganzen Körper. Keq. Kjo është jeta me Anita si njerëzit këtu dalin, gjallnojnë, kqyrin me punu të shkretit, shkojnë ka mos, për shkak se këtu s'kan, s'kan do me thonë, se shohin një jetë të lumtur hi këto, punojnë njerëzit ka të mundën të shkretit. Ai vllau për sherr u shku atje kanë dhënë një vizë, u shku ka punu. Edhe ky me shku me marr babën e vet, me ardh me gëzu nënën e vet te shpia që kishe qe jem bonë tash e shkova mora babin erdha në shpi. Ka ndodhë i shkreti edhe ka ndodhë ndeshja edhe dy të dy të jem tek. Edhe si ka kallzu ati se ka thirr vllon, vllon tem babën e vet, po e ka thirr nënën e vet. Që me shku me gëzu babën e vet, me marr babën e vet e me pru në Kosovë i shkreti. Këtë trupi më qelet. Ka thonë nënës vet që me emër Zotit ki mu gëzue. Ki mu gëzu që kishe po shkoj jo në për atë. Në që ma ti mu adresën, ja ka çu adresën ku është ai tu punu, edhe zërë pe gëzimi. Edhe ka ndodhë diçka që s'e duft me ndodhë që ti, që me thonë. Ka ndru jetë, ka ndru jetë të dytë. A është djali vllait tënde që është smut vllai jot dieser Bruder? Jo, e, So ein Bruder der ist krank. Jo, ai nuk është, ai është Arsimi, ai ka tre fëmijë si drita, u kon gruaja e vet edhe dy fëmijë vet janë kon këtu, ka nejt po shka kena ardh krejt prej Gjermanie, prej France, prej Belgjike, prej prej Kamose. Ka nejt gati një javë ditë, po s'kan mujt me prit për shkak se punojnë të tonë. Janë ardhë tu kajt edhe janë shku tu kajt shkretit. Se s'kan mujt as xhenazën dhe me shti. Ma shtirë s'paska. Na jena tu prit për çdo ditë që po marrim naj lajm, po vinë xhenazët në Kosovë, po për fat të keq, do me thonë që s'ka prit, prit sot, prit nesër, prit sot, prit nesër, prit sot, prit nesër. Po këtë jo, do me thonë... Gjinozi pi... pi Pi, ku ndodh kjo se në Italia? Në Itali ka ndodhë, po. Në Kosovë? Në Itali ka ndodhë ndeshja. Itali? Ama kufomat vinë në Kosovë. Po e kom postu në të natë, po ti s'e ke po e. Kam bo dy kamiona ndeshje për para, edhe ata janë konë ku me ditë shpejt ose s'kanë mujt me nalë, edhe kur kanë ro kamionat, ata kanë këqit ven. A vëdan kanë këqit ven edhe, pam! E kam ble një golf me tobla, e kam, e kam ble një golf me tobla të Polonisë, edhe e gëzu, zero gëzu i shkreti, edhe ka thonë, hajt shkoj të marr bobën tem, se ka ble atë golf, e ka ble, ka pas me pru Kosovë i shkreti. E ka thonë, shkoj të gëzoj bobën tem, të marr bobën tem edhe shkoj në Kosovë. A ka një shkruna? E ka lyp, e ka lyp, që që vekshët e, E ka lyp adresën, se ka kallzu vllau tem, ish kogja, s'ka ditë ku gjesh. Nënën e vet e ka thirr, e ka marrë adresën, për me shku te vllau jem e me marrë ato me veti, edhe kam ble qatë golf me tobla, tobla që të Polonisë, edhe dy, tri, janë s'kam vozit, nashta qashtu pe gëzime, ku me ditë qysh, edhe kam ndodhë kësa, që kam e Inshallah tonë. O ka një shkrunë. Inshallah në xhenet. Inshallah. Mos u mërzit. Rrini fort. Sei für dein Freund, äh, für dein Bruder da. Das ist wichtig. Unë jam këtu, jam këtu edhe vllau atje ka ndërpre krejt, domethënë edhe vllaun e kam këtu që tre muj ditë, që tri javë ditë, Agimin. Por to ka mas keq se po shka ka jo shku në Itali, e kena nxonë edhe një avokat, Edhe u ka mas keqti për shkak se i ka pa dhe xhenazet, i ka pa kufomat. Edhe duhet me nënshkrue letra, domethonë, u konë edhe avokati këtu në Kosovë. Po, s'kemi ça me ba Anita, kjo është jeta. Po ça kemi ba? Ah, schlimm. Inshallah në xhenet. Soll ich sagen, ich bin schock. 21 vjet shumë e ri. 21 vjet, 21 e ka pas. 21 vjet me po ti çfarë djali, çfarë djali respektueshëm, çfarë çfarë mirë ku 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 s'e gjet tjetër. Ma i madh se unë Dorën, dora e tij sot dy herë dorë jam. Djalë ma, ma të respektueshëm e ma, ma njeri mirë s'ka pasë hiç. Po na jemi të tonë të mirë, familjarisht jemi të mirë. E zeza e vetit e mira hallkut. Qa me thonë? Ndodhin këto sene, s'ki që bën. Ishalla po don zoti, po na vinë kufomat. Ishalla po na vinë kufomat në qitë javë. Për shkak për nënë të vetë, për familje të vetë, shumë shumë shtirë. Po që muna me thonë që i falënderoj krejt miqësinë, akraban, shoqnin, vllaznin, për mbështetje, për që po vinë, po na shohin, po na respektojnë, s'po na lonë shumë, nashta edhe mu mërzit. Shumë shumë faleminderit për të tonë. Respekt A për të ka edhe tonë. fëmijë tjera? E ka dhe një djalë, po. Llojot? E ka dhe një djalë, po. Ma madh a ma vogël? Ma i vogël. Ma i vogël. Pa jo kon ta më një bo më janë gjitë dorën. Ja kanë gjitë dorën, dhe më thonë që ka pas që me shku me, me marrë babën e vetë dhe me kthy në shpi. Edhe kanë, a pëdën, kanë marrë dhe qatë guthë e kanë ble, edhe ka pas marrë për, për, për Ramazan, a pëdën, që mos me lanë me punu të shkretën, se ai punon, ai shumë punon ai shkretë. Ai punon s'nalet kurrë. Scheiße. Ti duhesh me bo ablenken. Bisschen, glaub mir. Glaub mir auch. So hart, so hart es klingt, aber alles im Leben ist geschrieben. Krejt është i shkrume edhe ti duhesh me vazhdu jetën edhe vllai jot duhet me vazhdu jetën. Mu kon fort për djalin e vogël, Familje, faleminderit. për familjen e vet. So ist das leider. Edhe unë kom pas, me të kanë të drejtë, unë kom pas një familje. Pes veta ka pas ndeshje, krejt, krejt kanë dek. Tezja jem, djali vet, gruaja vet edhe fëmija vet. Katër, katër veta. Ose, po, katër veta, krejt kanë dek. Zoti losh nësh. Dhe një i ka... Qallash, amin. Um, kanë, dikush e ka vozit një Audi, e ka vozit, e ka një pina, ka pi, edhe bum, i ka rrok edhe fetish. Kanë dek. Katër veta. Katër veta. Shumë, shumë keq o kanë atëherë. Ama, o kanë i shkru me s'munesh, a din, kur ndodhet kjo senja, o ndodh, s'munesh me bo, me bo ser, krejt kena me shku këtë rrugë. Jeta është shumë e ftohtë, Krejt. mos e provov zoti kur konin, para dy ditë u kon të na njën edhe ka pa, e. E sot niva që ish dik. S'po du me ja përmend emrin qëtu, për shkak se nashta do dikush që na ndëgjon. Kjo është jeta shqiptare. Për që ta po ju them, për që ta mos u mërzit, edhe shijoj jetën sot mund është se nuk e di në kur sa ky ymër. Që ta shije nesër s'je. Për çdo minutë ndodh diçka që sa se paramendon hiç. E për Po ata, për që ata, për ata ti ki jetën përpara, mos i jep veti shumë siklet. Mos u mërzit, jeta vazhdon, s'ki ç'a bën i gjalli me gjallin, i dekti me dektin. normal. Normal, normal. Tër port, rri fort, mos u mërzit, edhe duhesh mu kon einfach da. Einfach da für deine Familie. Mehr kannst du nicht tun. Ma shumë s'mundesh me bo. Unë jam këtu e Edhe falënderoj. unë e ti nesër shkojna. Ciao. Krejt kena me Ciao shku. Belo. Krejt kena me Edhe shku. nesër na. Unë jam këtu e Krejt kam kena mu pa. Krejt kena mu pas. Unë jam këtu, e kam edhe vëllaun këtu dhe kam shumë shumë familjar tont, edhe shumë shoqni tont. Mërzitet. Si isha me kallzu Ani me rasim mërzit. që shkova offline. Anita, të përqafoj shumë, s'deshta, s'deshta, s'deshta me të mërzit. S'deshta me të mërzit, pasha Allah. Tani hiq. Të përqafoj shumë, të zotit tunk. Hajde. Hajde, hajde. Tu, tu. S'deshta me mërzit, për shkak po, kur të vej dikush edhe duhet mi tregu, e. Për shkak të shumë do njerëz që nuk kemi nevojë me mërzit, unë jam shumë i fortë, edhe veç Allahit i baz, bazona të Zotit edhe s'ka gjallë që më qëtë mu për tokë, e besoni. Ka provu më Zoti me shumë sene trona, Edhe që ardhë prej Allahi, mirë se ardhë. Normal që më dhimet vllai jem shumë, më dhimet edhe kunata, më dhimet edhe djali i vogël. Po s'kemi ça me bo, s'ka kush, domethonë, s'ka tjetër ndihmë përpos Allahit kush i fare, inshallah Allahu e vrun met, pse është një vdekje shumë shumë e rëndë për dy familjet. E kjo tragjike është shumë, është shumë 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 një vdekje e madhe. Po s'kemi ça me bo. Allahu e ka shkru qështu edhe domethonë që sot jena nesër s'jena edhe Allahu i ka marrë, o djem. Qashtu ka në shkru, më të ka është. Sjellë katër sjellë thike boba mi po shpirt rahmet. Kur të thehet kerri evlat the ka udhë sa dush. Edhe na mundu me fol me thonë ça dush, me bo ça dush, po kryesorja Ishalla kufomat na vijnë sa ma shpejt, për shkak se shumë shumë shtirë të ka me prit kufomat, ata që e kanë përjetu e din. Mos ja qoftë zoti kërkujna, mos e provoftë zoti asnjë vëlla temin, asnjë shqiptar temin. O shumë shtirë mi prit kufomat kështu, për çdo ditë, për çdo ditë bërtim, për çdo ditë të po të kajt, të kukot. E Allahi mos e provoftë kërkonin, asnjë shqiptar temin. Asnjë motër teme, Allahu, Allahu, Allahu i shpërbleftë të tonëve dhe dhashtë Zoti të të mirat. Po dhe me ndodhë të rastes, për shkak se shumë njerëz që po kujtojnë që jo, si ndodh diçka duhet me dek të tonë. Jo, jo, nuk duhet me dek të tonë, se Allahu di që ato e ka shkruar. S'kemi ça me bo, mërzitë, me konë që mërzitëm, me konë që i ndresh njeri diçka, të kajt, ose të mërzit, ose të bo në diçka tjetër. Shta shqona dhe hi luti këtë popullin, të këtë njerëz të mi, ata që Që më dojnë dhe çdo shqiptar e luta aman hajde bre veç shkoj veç të qojnë aty kon. Po një mos e harroni. Dej që ato e ka pos, Allahu i ka fal edhe Allahu i ka marr. Dash kani, dash mos kani, dash shani, dash poshtërsoni, dash marrëni ata mos muni me kthye. E për ata kalon Zoti sabrin, shoqëninë, jaranin, njerëzit e mirë, e për ata S'kemi ça me bo. I gjallë është me gjallin, i dekti me dektin. Normal që ju mërzit shumë, ju mërzit shumë, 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 shumë ju mërzit, po s'kam ça bëj. Do të pres deri qatë ditë që t'i shtim dhe të kryjmë pamën e tyne, edhe menjëherë do të eci për Gjermani dhe do të këshyri, do të vazhdoj jetën tem. Do të vazhdoj me jetën se s'ki ça bën. Apel për të tonë, duni njëri tjetrin, respektoni njëri tjetrin, sot mundni respektoni prindët juve, nonat e juve, familjet e juve, vëllazërit e juve. Dije që një ditë do të mungon vllau, baba, nona, fëmija. O një situatë shumë shumë ndoshta shumë e keqe, pe shohim edhe vetë që po ndodhin do sene që s'duhet me ndodh. S'ka njeri që s'ka gabime. Tonë jena që se Jemi pak nervoz dhe kemi ndoshta një, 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 një nervoz që s'duhet me pos. Skamja na ka pru këtë ditë, skamja na ka pru këtë ditë, i kena lonë shpia tona, kena lonë prind tonë, familje tona, nona tona, vllaznit tonë. Na kanë na kanë dek familje, na ka dek nona, baba, na, nëpër gurbet. Për shkak se skamja na ka çu. Mërzia na ka pru nashta në qit ditë që shumica e shqiptarëve s'mundën marrë veti, kanë një farë stresi, farë depresioni. Që besa, mos i qënë të shilak veç, jena plak, jena met, nashta vetëm kena bo gabime n'jetë. Edhe na ka ardhë puna në fund shumë keq. Po, s'kemi ça me bo, për këtë, për ata duhet me ju pështet veç Zotit, edhe mos më mërzit një, se s'kemi ça me bo, qështu kena pas shkrume. Dikush nashta dhe, dikush, tash po them, po nashta edhe pak ja kena bo veti. Po apel për ke shqiptarët, që të qemi. Aman, prindët e juve, respektani, vllaznit e juve dhe nonat e juve, robt e shpisë të juve. Aman, mos u prishni për pak sen. Për një fjalë goje, për një sen që s'duhet. Duroni ka pak. Apel për këtë gratë shqiptare, duroni ka pak. Duroni se burrat, jem, na jemi pak si budall, mas pari pe foli për veten, jem pak si budallshëm. Burrat tonë shqiptar, shqiptarët janë budallshëm, janë trant. E rroke me të shtirë, s'ki ça i bën, veç e myt, e vret. Merre me të mirë, n'zjem e shtin. Qështu janë burrat shqiptar. E për ata burrë, duroni bre ka pak, mos ndodhin do sene që s'duhet me ndodhë. Pasha Allah e se. Edhe apel për të tonë, ata që i keni prindët e juve, hajde vizitoni, knaqni familjet juve. Largoni gjithë sjelljes të keqe se një ditë ka me të mungu dhe një ditë një ditë do të kish shumë shumë shtirë në jetë tonë, familje tonë. Po apet bëni që doni. Po veç po ju thom, po ju thom apel për të tonë, apel, largoni alkoholit, largoni drogës, largoni senet të këqija, senet të fishta. Mos kujto që na i bojna do sene o mërzi, o kuku, hina raki, rakia e po të vetë që më ndodhi, mund që më boni një jetë. E senet e këqija, pe sheni vetë që po ndodhin, i po shlojnë me dia pa dia i qiti rinin tonë, qysh nëpër droga, nëpër rakia, nëpër qi senesh të këqija, njerëzit pej në pej stresi, pej kiametit të bo, të rifat gjithçka duhet me bo, për me pos, pse kur të mësohesh njeri, me hi do sene që s'duhet me hi, me hi hin, po me dalë është shumë zor. O shumë, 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 shumë zor është me, me dalë. E për ata që runu sot munu, sot muni runu, runu sot muni, për shkak se pasha Allah nuk keni rënë së djeni e së dje. Pasha Allah i para dy ditë orë njoni na ka vizitu, me e mos pe marrë ka po, sot njëve që ishte i shkreti. Ndodhin këto sene. E shkurt e shqip, ju falënderoj të tonëve nga zemra, kush këto se jina veç për pak se s'po mbrijet. As po jam aq i në TikTok, as po jam aq i dal. Ju më edhe këtej në Facebook, po respekt për të tonë, për njerëzit pozitiv që jeni, i rujt Zoti, juve negativa, i lutna Allahit për juve, është muj i Ramazanit, Allahu ju ktheft në Zotit, Allahu ju udhëzoft në udhë të hajrit. Allahu ju rujt juve negativa dhe me zemër shumë shumë të bukur që jeni, zemër shumë të mirë që keni. Tjetër sen s'po di çka mi thon, po i lutna Allahut mi mi udhëzu Allahu në udhë të hajrit që mi lënë qëto sene, qëto sene të këqija. Qëto ofendimet, qëto budllakinat e juve. A po se për shkak se I kuptoj shumë do njerëzit nështë urrejnë edhe po do je ka do momente që duhet më ru njëri që po bën. Pse do ta kthen Allahi, nëse më këshlime, dhe ty është. Po duhet më ru shumë që po bëni. Pa i korë për kalëze, për i thëmë. Dikur është vonë. Do sene që më për shkak se kur ti bëjsh do sene, unë miliona më mi dhonë, më më bosh tash një, një kamion pare më prue, do sene në ashta që kom bo, do sene që të që kam ndodhë mes me dhe mes njerëzve, mes TikTokut, për jetë nuk i bëj. Po njeri kur të lunë, njeri del pej atij taktit vetë dhe njeri që s'po bëjka. Zot, lut një Zotit me ja vru met, me ja me ja dhon Zoti met. E për ata për shumë njerëz negative. Nuk po du me ju sho, nuk po du me ju lëndu. Po i lutna Allahit kufshin fal, po është Zot dikur inshallah Allahu ja vjen met. Për shkak se shumë negative jeni. Shyqyr që nuk janë këtë kështu në shqiptarët se është kiamet për neve, pasha Allahin. Ju rujt Zoti të tonëve i madh dhe i vogël. Ju përqafoj shumë, King Rasim. Ju dua shumë edhe jeni pjesë e jetës jam, jeni pjesë e familjes teme, i keq e i mirë që që jam. Kur një jetë nuk, ju, nuk do t'ju urrej, s'kom ju urrejt kurrë. Jeni pjesë e familjes teme. I rujt Zoti juve njerëzve të mirë. Allahu ja vdhosh që është i mirë i Zotit, Allahu ju shpërblift veç me senet mira, inshallah Zot, po Zot dikon, as një shqiptar tem, inshallah keq nuk e shoh. As një motër tem, as një shqiptar tem. Nuk du me i me to, nuk është fatini me to. Nuk muna me i me to, për shkak se nuk du me i me to, se pe din një që mund me to, dhe brëtë s'u du me i. Por ata për i thëmë, Runo, sot mund një rinia, mund një kuftë. Mos të bëni si na, ti peshen që na bo pike 5, Jena nda, jena met vetëm, s'kemi respekt, po ju kisha bo thirrje të tonëve martoni, marrni familje, bëni fëmijë. Më falni që po ju them se s'du me ju paragjyku, hiqni bre qëta qena, qëto maca. O vllozit e mi, o i motrat e mi, o i rujt Zoti. Po fëmija o fëmijë. Unë se di do do, po vjen shumë keq e kum po dikon edhe evlat të ka. I loj, loj, la, la. Moni për se pasha zoti, as qeni, as maca, s'kum të bo evlat kurrë. E për ata ju kisha bo apel të tonë juve trive. Vëlla ju njëherë po martoni, po knaqni, bli, rrini, knaqni, ma rrini një thmi, dy thmi, tre thmi dhe knaqni, ishti qenat, ishi macat o burrë. Gani për shkak se nuk du me ju bo keq. Jeta e më shku shumë keq, jeta e më konë shumë e poshtër. Po mi ditë ju do sene, por i me kështu mi ditë do sene. Ju kurrë s'i prekni do sene të këqija, as alkohol, as drogë, as hashish, as, ju as cigare s'i pini. As, pse sen me, me poshtër nuk ka, si shtu, shtu tri sene, droga një, alkoholi tre, kocka, Qëto tri sene, kockë, alkohol, drogë. Qëto tri sene, bile, sidomos ju të ritë, vëlla, ju që do, do njerëzi për shkak se s'po muj as me fol, po unë s'muj para mendoj edhe e kom dikon gru ose e du dikon, edhe ja qes drogën ose ja qes alkoholin me pi ajo me mue. E pe një një glas, një vinë ose një herë vit ose diçka, s'po thom se të tonë bojna gabime. Po të kish me dije që kemi ja po sherrin, kur ditën tonë s'kemi po. Unë jam konë alkoholika, por jam konë alkoholika, qa shumë që kom hiqë shkreti, veç shpirti jam e di që ka hiqë. Veç shpirti jam e di që ka hiqë, po shyqyr Allah, Allah i kofshi fol, nashta do në që të do sene, se bepe dhe bonën e ndërpreva, që një muj dit jam i poqë. S'po thom që s'ko me pi. Do të pi se, sot që vetën është nesër, qëtu s'pi se, normal këtu s'muj me pi se, kam familje, kam jam tjetër, po nesër është me shku në Gjermani, jam fikall vetëm veç me Zotin, vin qëtu sen në kry, nuk muj me garantu shkret. Po lypni fort sot mundi dhe pa i gorë për thëmë, largoni do seneve që, që s'duhet me i bo bre. Largoni, s'pikore, une s'kam mo qa hupi, për ju kallzoj drejt, unë hupa këtë gjatë, nuk më intereson mo, as për pasuni, se s'ka qa vy kjo pasuni. S'ma një hiq. Unë edhe në deksha, s'e marr në qafë kërkon, se jam i vetmi, a kupton, s'më interesojnë, krejt i kanë të veta, senet e veta, unë jam tash fikall vetëm. Bilet të mosha në qafë, e marr në qafë veç vetën. Po ju pe merrni në qafë shembull një një çik të re ose një pe merrni fëmijën jo në qafë që atë do do sene që mi bëni nuk ka mirë. Nuk ka mirë edhe alkooli, droga do sene të flliqta të burrë s'janë për neve. Këtu as janë kon kurrë senet tona, ata s'kanë me kon kurrë senet tona. Po shkak veç po mashtrohem edhe po hina po rrugës të keqe. Ajo është një rrugë që kurrë n'jetë s'mundesh me dalë. Po më dhamë zemra po shumë do shqiptarët e mi që e marrin dhe i shesin senet në Kosovë, kurse e dinja mirë që kena hiq nëpër Gjermania, nëpër Zvicra, nëpër Franca dhe i bojna do gabime shumë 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 keq. Po, ma mirë s'po foli hiq. Ma mirë se mos me fol, me fol është sërëm, mos me fol është dukat. E por ata s'po foli ma mirë që. Ma mirë s'po fol hiq. Ju falënderoj të tonëve nga zemra se po dal. Jo, ba çfarë t'hini me to po ik. Mos u shku ik. S'du me hi me kërkon, nuk du hi për gifta, po këta një odjem. Unë po hi qëtu se natën s'po muj me nejt. S'po muj me nejt të në ditën, s'po muj me flajt, veç po hi qështu edhe që tash dal edhe pak ja hi apet. Po hi pe kiameti, apo kuptoni, pish pe kiameti, nuk du gifta, nuk më interesojnë gifta, të që po dol. E me lisën, arës. Se në s'më një lisën e shkret, leni ratë shkret, se bëlli kote roshë të vita. Leni se ju kini qef, ju jeni, jeni edhe jeni dashamirë mi, po edhe një shumë goca keqa jeni. Goca keqa. Apo dhe ne? Edhe na nifëm. Na jemi si një familje, na jemi familje e, e trandve, familje budallve pak jemi. Apo dhe, ju veç unë, pa dhe ju, para me mu krejt. Na nifëm, ju më njëfni mu, për vallahi edhe një njëftu juve mirë. Lene rahat Rasimin, po shohëm në s'keshni, na jemi familje budallve, familje pak si jem pak anormal, që shtojnë gjermant. Unë ato, e rujtë zotë atë façige, shë respekt për to, nuk më gjohë këtë gjë, unë nuk të të merra me, me sene kote. Gjomna një gru vlo të hajrit, një gru që më jep, ma bën, ma bën një thmi ose dy, pasuni kom sa dush, Lene të rahatu në onë, mos më shëni me hili huli, o vlo, se mu një qikë 30 vjetë, një qikë 29 vjetë, një qikë 27 vjetë. Unë jam plak, o budall, kqyre mjekra që më ka bo. Unë e muna me marrë nashta një femën që i ka nashta 70 vjetë, ose 10 vjetë muna me konë para saj, po jo një femën që i kom, se ka një nunën, mos mashtroni, ik, kurrë rahat s'bosh. Edhe djem, a jeni budall ju, jo jeni budall, ju p'i shihni njerëzit që i kanë ka 60 vjetë, 70 vjetë, edhe shkojnë e martohen e marrin një çikë 30 vjetë, ose 20 vjetë. Ai duhet me thirrë kojshi për çdo natë, o budall. Bëre qit babushin jo që me dhëtë. Edhe asnjë femën këtu habitën që të dashuruan e ka një farë, një farë signali. Çfarë dashni është ajo o burrë? Çfarë dashni veç kallzoni një farë që veç çfarë dashni e mundet me kon ajo o burrë? Se ka një në burrë. Pak për interese, pak qështu për fame, pak qështu edhe ju besoni senet. A kupton? Edhe respekt për këto çikat e TikTokut, ju që komeni çka për çikat e TikTokut. Po vlo, unë e TikTokut, budalla e TikTokut, Rasim Avdyli, fije në unë, merë edhe një grup budallicë TikTokut. Budalla me budall, fije në unë. Edhe po inë ata i të ditë po rrinë në TikTok. A një budall ju? I me me thonë Rasim, shyqyr, babush e ke lonë rakin, shyqyr babush s'po shon mo, Kthehnu të Zotit, ishalla Allahu t'shpërblen me të mirat e veta, kqyr gjej diku një gru, rahato, një shqiptare që të tonë, o djem, o këto të hujat, o kuku për juve, jav çarroftë Zoti sytë. Bëni mirë këto të hujat, mishin, jo, të hanë, po edhe ashtin të hanë, këto tonat, tonat këto, tonat po foli për gratë tona, këto nashta mishin të hanë, po ashtin të lonë. Ikë si jena. Ti më lëmë rata më në kuft. Mos u bëni marak se pja vëlla besën shqiptarë që kum ja marrë më të mirën. Allah i kofshi fali dhe ju kum thonë të tonëve dhe pja thëma petë që tash keni më marrë lakmi. Moni me qëto që për qëto kur më sërëni. Moni me qëto që për thëmë për shkak se Unë e kom dikën jetën, ju s'dini ko që, po ishalla po don Zoti, do të bën Zoti mirë. Do të marrëm dikën, do të avytum ka të jetë, do të largohem prej sjelljes të keqe. Mos e bëni marak për mua. Po s'mundon me marr dikën, Rasimi me marr dikën, e me hi tash e me llamat me juve, sa sahati, në gjysë një mrejt. Me konë dikush, bjen bjen atë në krevet, pret, që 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 kërë vetën, a pëshe, vetën jëm, po me pos një gru, edhe të e ren. Hajde sa dhe ko kallëzu vetën, o babush, që po rrin TikTok, edhe për që ata, mas pori duhet më rahatu vetë, Tash do të marrëm dikon. Hajde! Do të marr dikon. Edhe do t'ja bëj tëna të mirat, ju betohna te Zoti. Edhe qatë ditë që të bëj dikon publike. Keni më morë lakmit e tonë. Krejt keni kesh me mua, në është. Ma hupt grun, ma hupt ftyrën, me pështe sut, më rehen, që se bënën, për shë edhe së i fome. Po apet me mërëzu nuk mëjtën. Apet me mërëzu s'kini mujtë. Jo, pasha zoti kur. Edhe me emër të Allahit do të bën zoti mirë. Allahi njerëzit e mirë i don Allahi i provon me gjithçka. E për mu mos ma boni gajle. Lizë, ta lizën e rujtë zoti, Dili pak jashtë si ti. Dili ta unë kësha syni. Ti s'po du me të shoh se o Ramazanik. I kjera unë jam shko bënë është qishën bire flaj. Cifsa, bofsa, nënë, qa pa cifsa ti. Qa pa qenë te bre, qa? Shkuj pak ma mirë, o trullan. Ai boll bodoll, jo më s'di as me shkru, as me lexu, po ti të kërkë ma i zi son, as me shkru, s'po ti qia në unë. Ai me kom biri që di me shoh, pas me shoh, s'po ti në shkret. Dil ta unë kësha syni bënë shurri për e flaj. Ik! Edhe kjo është e vërteta. Do të martohem, do të qetësohem, do të rahatohem. Ishalla o Zot edhe juve ju shoh mirë e ma mirë. Ka dale mos u ngutni sabër. Sabër selameti. Njeri që ka sabër, i ka tëna, ja shën Allahi tëna. Ju falënderoj të tonëve nga zemra i madh e i vogël, një natë të lumtur për të tonë. Ju rujt Zoti të tonëve, Edhe kjo është e vërteta. Edhe aman, mos rrini vetën. Normal që kena mos mund, kena më bo budall. Si të rrish vetën s'ka çka dy njeta, ato fol me zita. Fol me zit, fol kena me zit, fol me derë. E kjo është që bëhet njeri budall. A kuptoni? Gute Nacht, alle zusammen. Gute Nacht! Ja vun kësha zemrë të tove, i madh e i vogël. Jo me do konta fake, ikni bre, ikni bre majmuna. Ikni! Ikni se ma keni nxi jetën. Po që tash lemi rahat shkretit, ma më më se më mësni mo. Aje! Qëto Facebook kalofsh mirë tonkë. I notë të lumtur për të tonë kush e konë, shtu rujtë zoti i madh i vogël. I love you. Edhe pe bëj publike, ngoni mirë. E lypi një gru, deri në Sovjet kallzoni, shkruni për të këshiru, ma t'ju shti pak me kesh. Deri në Sovjet po thuni. O djem, kallzoni shtu TikTok dhe i so me lyp. Për një veç të kallzoj. Ane! Jo, jo, 28, ajo po top 28, duhet me thirrë kojshi, me thonë kojshi, hajde shtym pak, po si ja koni nonën në burë, 28, 27, ju kjo me 50, 45, 50, që kështë që të rëcim këtë rritë të qirë, hajde, hajde, no, po, hajde, po, hajde, me 70. Qyre që po të thëmë? Gani mirë me rejna gjorët e mi. O pasha Allahe, pasha Allah që ma ka fal shpirtin. Kofshi nuk e ma që kur dal me to, më që ditë bota nuk martona hiq. Po doll, po është familja, jo, që që kjo 48, 90, 95, ik be Ronia, ma bën e Ronia, ma bën e Ronia, s'ma qëllojve. Ky 37, 37, pej 35-ve deri për pjetë bën. Drenicë, a i trajnu nga qa? A ka naj gru pej, ka dole pejt, që 60, 40, 14, je 14 fëmi, s'po du, në s'po du me rritë, ka në bëdal. po pres të kësh më për rritë mue, më ka shi, në ato mojtë grokë dhe e të që rrëfë të që. Lume. Ja, lumja. Lume, që pa ke shpit jam? Doni, ju grot, bëni he gore sot doni. Ku ku mos është ai këtu po mas po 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 del taksirati. A të shtime dika që të në shtamë shumë dikush. Kësha pranum që ta po kush e qia. Kush të bëjsh, kush të bësh të që të Facebook, s'pe di kush të kush bravo i koftë, po të kush po hiq cek cek krejt, e ka pastru Facebook, kush po mi hiq nuk e di për shembull. Gjatë e gjashtë. 38. 38 bën, se me 38 maron fëmi. Pa qërë edhe pak me re me konë, 30, 36 bën. Ta më lini dhe 40 i bojnë atë dy fëmi ose një, ta më lini. Fëmi që e marrë, Ngoni mirë, por i ketë juve grove, pasha bobë për i me api thëmë. Mos merrni fëmioqa, pse ai fëmioqë si leprat, si leprat, edhe ata s'ka lidhje me jetë. Merrni dikon që jo pak ma i moqëm, që i ka bili ka diçka. Edhe ta knaq shpirtin, ta di kimetin, Edhe besoni që me thënë, kime ko një milion herë me e knaqt. Mos i merrni këta farë budosh, o burë, ju që janë unë dy, dy muj, tre muj martoni, kërku dova. A i një budall jo, vlo. Merrni motrat e mija, o, për thuri, pasha familjen, për të mirë t'juve. Merrni dikën ma të moqëm, që ka bili pak, që nuk hiq për me hangër, nuk hiq me pi, nuk hiq për vesh. Bënu njeri, ka ndodhë që ka ndodhë një jetë tonë, shtini ato sene në varë që shtojnë, edhe kap ju jetës, kriju një familje dhe që ashtu shkon jeta. Mos e merr një triju në burë, sa i riju, që të me, që të me bo për i triju që jenë, ajo si lepër, gjotë gjotë s'ko. Që është ndryshoj jeta që jenë, në në burë. Ose po më i kuptoj o burë. Në Gjermani, qështu është jeta, burrat rrinë gratë shkojnë punojnë. Qashtu të ka ka ardhë jeta në Kosovë. Burrat po rri kanë pimoj, kanë këtu në dorë, e gratë shkojnë punojnë. Eh, pa shafa, mirë shumë që di e madhe, burë. Seriozisht, për thëmë, kaj, qërë ma bitë, ma bitë, po, s'po më i me rejtë pa folë. Edhe ju gratë. Merre një njeri pak ma të pjekt. Pasha Allahin po. Pse ai ka provu tëna senet. Një burrë që i provon krejt senet, ai mezi s'pret me u rahatue. Ta knaq shpirtin. Bash qaty ku s'menon hiç, bohesh rahat. Pasha Allahin po. Qika, qa po, qa po kesh, o knaqe të kesh? Pasha babën të vërtetën po ju them. Për juve e kam të vërtetë çfarë tani, çto po dal se po dal pi cigare. Ju falënderoj të tonëve nga zemra. Kush u kon çto ju Zotit të tonëve, i madh e i vogël.